Nxënësit dhe mësuesit e qendrës së gjuhëve të huaj Atras në qytetin e Sarandës kanë organizuar ditën e djeshme një aktivitet me rastin e festave të fundvitit. Juftojmë të ndiqni kronikën në vazhdim. Qendra e gjuhëve të huaj Atras organizoi dje një aktivitet me nxënësit me rastin e festave të fundvitit. Urime dhe kartolina kanë shpërndarë nxënësit, të cilët kanë festuar të gjithë së bashku ardhjen e festave të fundvitit. Ky aktivitet, përveç atmosferës së tij festive, kishte për qëllim edhe mbledhjen e kontributeve për fëmijët e shtëpisë së fëmijës në Sarandë, kontribute të cilat do t'ju jepen atyre në aktivitetin që do të organizohet posaçërisht për ta më datën 28 dhjetor. Në aktivitetin e djeshëm prezent kanë qenë prindrit e tyre dhe mësuesit e qendrës Trust. Para kamerës tonë ka folur zonja Matilda Vela, administratore e qendrës, e cila ka uruar me rastin e festave dhe ka falenderuar prindrit për mbështetjen e tyre në këtë aktivitet dhe në të tjera që organizon kjo qendër. Sinkron Matilda. Fëmijët mes këngëve dhe valëve e kanë bërë atmosferën më të këndshme edhe me poezitë e tyre. We're so close to the edge, hey, it's time to get to the road.